الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثبت في الصحيح أن رجلا مر برسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله أوصني. فقال صلى الله عليه وسلم: لا تغضب. فأعاد الرجل: يا رسول الله أوصني. فكررها عليه الصلاة والسلام مرارا قائلا: لا تغضب، صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. Pasi që shehu falendroj Allahun Azza wa Jall dhe dërgoj salavatin me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Vazhdoi fjalimin duke thënë se është vërtetuar në hadith se një njeri ka ardhur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i ka thënë atij me këshilla. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thënë, ja ka kthy atij: mos u zemro, mos u hidhro. Pastaj ai prap, sikur se nuk i ka dukur përgjigja e mjaftueshme, ka thënë me këshilla. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thënë mos u hidhro dhe ja ka përsëritë këtë disa herë. هذا الحديث إخواني، الرجل هذا قال شراح السنة رحمهم الله: هذا الرجل صاحب حكمة وعقل، واستدلوا على ذلك بأمرين. الأمر الأول كونه طلب النصيحة لدينه، قال أوصني، وهذا من كمال الفقه إخواني، الشخص يحاول أن يكمل ما نقص من شأن دينه في الأمور التي يجهلها، يبحث، يتعلم. أول آية أنزلها الله في كتابه: اقرأ. يتعلم العبد دين الله. بعض الناس ربما يعيش اسمه مسلم، هوية، لا يعرف أحكام الصلاة ولا صفة الطهارة، لا يعرف. فالمفترض بالمسلم أن يتعلم دينه حتى وإن غاب عنه بعض الأمور، يسأل فيها ويتعلم، كما فعل هذا الرجل. قدم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم طالبا العلم الشرعي حتى يتعلم. Djetarët e hadithit, kur e kanë sharuar këtë hadith, kanë thënë se këtë djetarë, këtë njeri, ose këtë sahabi i pejgamberit sallam, ka qenë i ditur. Ka qenë i ditur dhe i menqër. Për shfar arsye? Për arsye në rend të parë, në një, edhe këtë e sharu i shehu, në një, për shkak se këtë ka arë dhe ka pyyt pejgamberit sallam, duke i thënë: më këshilo mua. Dhe kjo të regon dijem dhe menqërin e ti. Për shkak se është kujdesur, ka treguar zell dhe ka ardhë me pyet pejgamberin sallallahu alajhi wasallam që t'i tregoj atij diçka prej fesë. Dhe kjo është çështja elementare në jetën e besimtarëve, në jetën e muslimanëve. Për shkak se shumë prej muslimanëve e kanë, më thon, atëfar emrin, më thon, vetëm me emër i thuan vetët si musliman, kurse nuk i din çështjet elementare të islamit. Ndoshta nuk e din as rregullat e namazit, do të thonë nuk e din as rregullat e abdesit, dhe nuk pyesin, mbesin kështu siç janë. Kurse ky njeri është treguar i mençur sipas dietarëve për shkak se ka pyetur për çështjet e fesë dhe nuk ka ndajtur konkret sistemin e duke mos pyetur dhe duke mos interesuar. Al-amr al-thani alladhi yadhhar fihi 'aql hadha ar-rajul wa hikmatihi annahu 'indama talaba an-nasiha wal-'ilm ash-shar'i لم يسأل أي أحد، بل سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذه مسألة شرعية يا إخواني وأدب. فاسألوا أهل الذكر، ما يصح للعبد أن يأخذ العلم من أي أحد، قد يكون الذي أمامه يرشده، قد يكون صاحب خطأ عظيم، فما يأخذ من أي أحد. إذن ممن يأخذ الواحد دينه؟ قال تعالى: فاسألوا أهل الذكر. قال ابن عباس رضي الله عنه وارضاه: إنما العلم الخشية. العلم حقيقة هو الذي يدفع للخشية وتقوى الله، المستند على قال الله وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Çështja e dytë ose pika e dytë që dietarët kanë treguar përmes saj se ky njeri ka qenë i mençur është se ky person nuk ka shkuar me pyet çfarë do njeri, po ka shkuar ka pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Që do më thonë se e ka pyet atë i cili është kompetent për t'i dhënë përgjigje. Dhe kjo çështje është më rëndësi për neve si besimtarë, që t'i pyesim ata cilët janë kompetent për me dhënë fetva. Allahu Azza wa Jalla thotë në Kur'an: fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Pyeteni ata që dinë, nëse ju nuk dinë. Dhe kjo na tregon neve se
kënd duhet ta pyesim. Për shkak se dietarët kanë thënë se dietar i vërtet ose dija e vërtet është ajo dije e cila sjell frik respekt ndaj Allahut Azza wa Jall. Për shkak se dija dhe devotshmëria janë që të dyja së bashku. Dhe për këtë arsye ne si musliman ose përmes menqurisë këtij shokut pejgamberit sallallahu alajhi wasallam mësojmë se duhet ditur kënd pyetur. Për shkak se kjo është amanet, kjo është fe dhe nuk duhet që ta në përkëmbim duke pyetur çdo kënd të cilin e shohim, por duhet patjetër që ta pyesim atë i cili është kompetent me dhënë fetva. An-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fil jawab alladhi takallama bihi kana amran ajiban. قال عليه الصلاة والسلام كلمة واحدة قال لا تغضب الرجل أراد الزيادة في الوصية فقال أوصني فقال عليه الصلاة والسلام لا تغضب ورددها مرارا لم يتكلم بغيرها عليه الصلاة والسلام هي وصية واحدة كلمة واحدة لا تغضب مع العلم رسول الله صلى الله عليه وسلم أوتي جوامع الكلم كان بإمكانه أن يطيل صلى الله عليه وسلم ولكنه جمع الخير كله بهذه الوصية بكلمه واحده صلى الله عليه وسلم prej çuditëra ose prej gjërat magnetshme këtij hadithi është se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka dhënë tina vetëm këtë përgjigje mos u hidhro. Dhe ai sigurisht se nuk është mjaftuar me këtë përgjigje, ja ka përsëritur disa herë. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka thënë mos u hidhro. Dhe shehu thotë se edhe pse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë një person i cili Allahu Azza wa Jall ja ka vequ, e ka vequ duke ja mundsu ati që thot fjallë të pakta me kuptime shumë dha. Dhe pejgamberi kishte pas mundsi, kishte mundur që thot fjallë të ndryshme cila do të kishin kuptime shumë dha, se cila do të kishte një kuptim shumë madhështor në vetë vetën e saj. Me gjithat pejgamberi as njërën prej fjallë dhe fjallive tjera nuk e tha. E tha vetëm këtë fjallit, mos u hidhra. كانت وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم بهذه الكلمة لا تغضب. قال العلماء فيها هذه الكلمة هذه الوصية منه عليه الصلاة والسلام جمعت الخير في الدين والدنيا. Pejgamberi صلى الله عليه وسلم përmes kësaj këshille dietar thonë se kjo këshillë e shkurtër e pejgamberit صلى الله عليه وسلم ka bashkuar të mirën e kësaj bote, të mirat e kësaj bote dhe të mirat e ahirit. لان الغضب اخواني الغضب هو منشأ كل شر في دين ودنيا الغضب هو منشأ كل شر في دين ودنيا فمن وقاه الله شر هذا الغضب كفي الغضب بذلك كفي الشر كله فشخص هيدريمي نيروزا است فيليمي اي جدو شيري جدو باسويه اتيلا فين دنيا وناهيرات. Andaj, atë që Allah Azza wa Jall e ruan nga kjo e keqe, ai është ruajtur nga çdo e keqe tjetër. Mathalan, min makhatir ad-dunya hal al-ghadab, rubbama athna al-ghadab, bi sabab al-ghadab, qad wal iyad billah yusab bi marad, irtifa' fi dhaghat ad-dam, sakta qalbiyya, was-sabab mansha'uhu al-ghadab. Awwal al-amr kana ghadab. Për shembull, prej dëmëve që i sjell nervoza në këtë dynjo e që fillim كانت وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تغضب لا تجعل الغضب يمر بك
لأن دخول الغضب هو دخول الشر في دين ودنيا. Për këtë arsye, shila e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ishte që mos u hidhra. Që do më thonë, mos e lejo hidhrimin të kaloj pranë teje. Nga se kalimi i ti pranë teje, do më thonë që në momentin që ai vjen tek ti, ka ardhur edhe sherri me çifta. Baqiya ikhwani, an an-nafs al-bashariyya al-insan min tabi'atihi husul al-ghadab lahu, yahsul al-ghadab. Fa kayfa yutabbiq al-'abd وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم بترك الغضب كيف له تطبيق ذلك والغضب أمر جبلي يحصل كما أن الإنسان يشعر بالجوع ويشعر بالعطش ويشعر بالنوم كذلك الغضب يمر بالإنسان فما هي الوسيلة لتطبيق وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم شيخ وطبور أشمر رسيطة برماندت كم بيتر نشيشت رسيشن فرطبور Zakonisht nervoza është pjesë e pandashme e njerit, është që e natyrshme tek njerëzit. Andaj, duke e pas parasysh se është gjë e natyrshme që mund të ndodhë secili prej neve, atëherë si ka mundësi që ne ta praktikojmë këtë këshill pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kur deri sa ai po na këshillon mos më hidhru, kurse ne në të njëjtën kohë e dimë se nuk ka mundësi me shpëtu prej nervozës. حتى تطبق هذه الوصية المباركة من رسول الله صلى الله عليه وسلم بترك الغضب هناك إخواني طريقتين هناك طريقتين për ta praktikuar për ta futur në praktik këtë këshill madhështor të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë dy rrugë الطريقة الأولى إن حصل أمر دفع الإنسان للغضب فعليه دفع الغضب بحسن الخلق مثل الصبر والحلم والصفح والأناء يدفع الغضب بحسن الخلق. رجع بورس نسيندو نير الدنيا جو شو هيدران إزبران أثر دو تلرجوي كنجة ما إدوكات مير. شكاش دوكات مير شيخوتا بوتسيا دوريمي فاليا ذا مسنبوتيا. الرجل أراد ضيفا يزوره وطلب من الزوجة إحضار الضيافة المناسبة أخطأت الزوجة تأخرت قدمت الطعام بصورة لا تليق فعلت خطأ فأغضب الزوج فإن وقع به الغضب فليدفعه بحسن خلق كالصبر والصفح والحلم إن أخطأت هذا اليوم فقد أحسنت أياما وإن قصرت هذا اليوم فقد كانت جادة في بقية الأعوام فيصبر على خطائها الذي وقعت فيه وشان بوهد كومسي جرويا وتبين دي كل بريناوي مصافر كومسي شان دوني هان دول شان جرويا تماس بي شربي من أشت شدو وسد بي دوني غابين جاس شربي من ذا نزميت عنداي كرت دو راسته Personi fjallë do që ta përdor edukatën e mirë. E kjo edukatë e mirë është që të bëjë dorim dajsaj. Për shak se nëse tash ka gabu, 100 herë tjera ja ka qëllu. Nëse tash kalon dishka anës, 100 herë tjera më herët i ka plëcu ato që sot i ka mbet anës. Në tariqë të thani e khuani, hia, anë në gja al-gadab. Al-gadab bada e të khush për nëfsi. حاول دفع الغضب ولم يستطع ما زال الغضب به الطريقة الثانية لا يباشر فعلا وهو في حالة الغضب لا يباشر فعلا في حالة الغضب لأن الغضب مثل السكرة سكرة الخمر يحجب العقل فلا يتصرف حال الغضب لأنه يتصرف حال الغضب ربما حمل وضرب ربما شتم ربما لعن فلا يتصرف حال الغضب يصبر حتى يذهب عنه الغضب فيتصرف بعقل وحكمة قال الله جل وعلا في شأن موسى عليه السلام كريم الرحمن قال الله جل وعلا في شأنه موسى حكيم قال تعالى ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح عليه الصلاة والسلام فالواحد لا يتصرف حال الغضب جاء الابن مثلا من المدرسة بأمر سيء درجة وقد نقصت تعثر في مادة تأخر في أمر معين لا يباشر حال الغضب يصبر
حتى يزول الغضب فيتصرف بحكمة حتى يعالج هذا الخطأ. Rruga e dytë e përmirësimit të gabimit është që në momentin që i ndodh nervoza, le të mundohet që ta përmbaj veten në atë moment mos veproj diçka. Nëse nuk mund të largoj nervozën, kjo ke pika e parë, nëse s'mund të largoj nervozën, atëherë s'paku në çet moment mos bëj ndonjë veprim. Për shkak se nëse ndodh e bën në këtë moment nervozës veprimin, atëherë ka më qenë pasojë të mbarë. Dhe shemë të se nervoza, ka thonë djetarë se i nxan pije, pijes përmes pijeve alkoholike. Për shak se pijet alkoholike e mbuloj logikën e shnosh, ashtu edhe nervoza janë mbulon njëriut logikën dhe nuk ka mësi me mendu me mend e ti të manë që shiko. Andaj në këto momente njëriut ndalët dhe nuk vepron për gjatë. Shemë për pasaj e punë një, shemë për thasë sikur nëse ndu, vjen fëmiju për shkollës, me ndonjë notë të dopë, me ndonjë sjellje të dopë, me ndonjë gjest që ti e urrejnë dhe e din që është gjest i kecë. Në qëto momente që vjen ai, spoku e minimale janë qëto momente mos me vëpru kur gjatë. Me bo sabër, pas taj ma vonë me këshyrën, me këshyrë situatën dhe gjendën që ka ndohë të bëhon me rastin konkret. Mëndua al-gada bihuani, mëndua al-gada, وعدم الامتثال لوصية رسول الله صلى الله عليه وسلم ربما سبب في بعض العوائل قطيعة، يغضب من زوجة فيطلق، يغضب من ابن فيطرد من الدار، يغضب من جار فيقطع ويهجر، أمر عظيم. لذلك يقابل هذا على العبد التمسك بوصية رسول الله صلى الله عليه وسلم. Para se më fillu të këpërthimi, më kam bëjtë shkëm mangët edhe prej këpërthimit më hershëm, Shekho e tur një rastin edhe të Musa a.s. Momentin e hidrimit i ka gjujt ato fletat që kanë qenë ato i libri i shpalli Allah. Dhe Allah a zogjet të regon se në momentin kër është qetsu Musa në nezi ka kapën ajetet që i kanë zbrit, në momentin që u qetsu, dhe në atë moment ka vepru në formë në kohë të nervozës. Andaj, Shekho tha tash e vazhdoj se qështja e hidrimit është aqë eron sa që njëriu përshka këti ka mësi me ishkëput lidit farafisnore, përshka këti ka mësi me ishkëput lidit me kojshit e ti, përshka këti ka mësi njëriu e lërgon femin për shtëpisë e ti, përzen e kështu mëra, do mëhon pasoja cilat do t'i barë gjatë gjithë jetës. Lidhali, minë mustahsen e kuani, أن العبد يمرس نفسه من أجل تطبيق سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والأخذ بوصيته لا تغضب. قال عليه الصلاة والسلام إنما الحلم بالتحلم. قد يكون الشخص تعود في سابق عهده على سرعة الغضب والانفعال والانتقام، ربما يكون وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم واضحة جدا، لا تغضب، فماذا يفعل في هذا الماضي الذي كان فيه؟ جواب ذلك أن يعود نفسه على الصبر وترك الغضب، إنما الحلم بالتحلم. Për këtë arsye është shumë e rëndësishme për neve që të mundohemi që ta mësojmë veten në durim në rast nervoze, ta mësojmë veten. Dhe shehu e sjell hadithin tjetër të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që innama al-hilmu bit-tahallum. Vërtet butësia është çështë butësia, çështë arrit butësia nëse mundohesh veten me butë butë, nëse lufton me vetë vetën tante. Andaj shekë dha ka mënsi dikush në një kohë të kaluar, do shtë adhe para uzimit, ka qenë nervos, ka qenë tep që hakmarës, ka qenë që ju ka hakmarë tjerëve, nuk ka mu dërin, e që që ka kë, që shmurën thash pas uzimit me lërgu këtë, duke e mundu vetën, duke e ushtru vetën, si ku kur banë ushtri me njëri, duke e ushtru vetën që me lërgu këtë cilësi për vetës ti. El Mughdab الذي لا يطبق وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم، حقيقة هذا الغضب هو يجعل في قلبه وفي نفسه جروح نفسية غائرة، مغضب منفعل، هو يتألم في داخله، فليرحم نفسه ويترك هذا الغضب. أشي نروض شم أشي زمروض شم نراليتات نزامنا تي كريون بلاك تمضو بسيشيكا شدو دي مندو تمندوين عط شم Andaj, leta praktikoj, leta praktikoj këshime në pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, nëse do në mërë hatu në zemën e ti.
التمرس على تطبيق وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم، الله جل وعلا وهو الكريم يؤتي هذا الشخص الراغب في تطبيق الوصية يؤتيه أجورا عظيمة، ذكر العلماء عددا منها. Vet ushtrimi i nefsit i trupit, vetëm ushtrimi për ta larguar nervozën, është një shpërblim i madh që Allahu Azza wa Jalla ja jep këtij i cili mundohet. Dhe dietarët kanë përmend shpërblime të ndryshme në për atë person i cili mundohet të largon nervozën. Qala sallallahu alaihi wasallam al-hadith as-sahih min hadith Abi Huraira radhiyallahu anhu: "Laysa ash-shadid bis-sur'a" إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. Në hadithin e vërtet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë nuk është trim ai që është i fortë në mundje, ai që i mund të jetë. Por trim është ai cili e përmban vetëm me hidhrim. الواحد إخواني يحرص في حياته على إكمالها بالصورة الأمثل. فمثلا يريد لنفسه سيارة مريحة، يريد دارا هنيئة، يريد وظيفة، يريد مالا، يريد بنية وصحة، هذا شيء جيد وما لا بأس بذلك، ولكن من الكمالات التي تكون وعلى العبد أن يسعى فيها كمال النفس، ليس الشديد بالسرعة، إنما الذي يملك نفسه عند الغضب الله يعطيه قوة في نفسه. Është e logjikshme që njeriu gjatë jetës së tij ka që ka dëshirë që të arrijë sa më shumë të mira që i mundson jetë. Qo duke arritë do një kërë të mirë të veçantë, qo duke arritë shtëpi, qo duke arritë pasurinë ndryshme. Kjo gjitha këto janë të mira, gjitha këto janë gjëra të lejuar në shëriat dhe janë të pëlqyeshme. Mirë po njeriu duhet me harru edhe të mirën në vetë vetën e tij, mirësinë që e ka në brendsinë e tij. Edhe këtë duhet me kultivu që me qenë në të njëtën e fikë përdyshme që mi asil këtë pozit që shë asil në të gjëra tjera që me ndonë që i ka në dënjëm. Më shakka fil amal, talabat min e zëvgjë, al bind fi maudu al hijab, al ibn wal muhafadha ala salawat, më shak këthira. Hadha alladhi yumarris nafsu ala wasiyyat rasulullah sallallahu alaihi wasallam tarku al-ghadab Allah yu'tihi quwwatan fi nafsihi lit'amal ma'a kull hadhihi adh-dhuruf wa ma huwa ashad minha. Është vërtet se problemet e jetës janë shumëta. Kërkesat e jetës janë të mëdha. Kërkesat edhe të familjes, gruas, kërkesat edhe sheriake, edhe islame, këtë vend që po jetojmë, qoftë edhe mbulimi i fëmijëve tonë, vajzave tona, qoftë edhe udhëzimi i fëmijëve tonë rrugën e drejtë, gjithsa këto janë sfida dhe mundime për ne, janë mundime në vetën tonë. Mirë po nëse mundohemi ne, pas gjithë të rrëve sfidave, që ta ushtrojmë vetën, që të bëjmë dorim dhe ta marrë mikshinën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, atëherë Allahu azza wa jall ka më na dhonë fuqi trupin tonë që me i mbulu gjithë ato nevojat e kërkesa. Al-amr al-thani alladhi yuhassiluhu, baraka yuhassilha ash-shakhs li nafsihi, wa hiya ikhwani amr adhim, wa hiya محبة الله له. قال صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح للأشج بن عبد القيس: إن فيك خصلتين يحبهم الله، الحلم والأناة. محبة الله ينالها العبد إن طبق هذه الوصية، وهل أعظم من محبة الله؟ Përveç kësaj, dobinë e dytë, bereqetën e dytë që i arrin ai i cili mundohet me ndalë vetëm prej zemrimit është se Allahu Azza wa Jall e don atë. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka thënë sahabijut al-Ashaj ibn Qais. Ashaj ibn Abdul Qais i ka thënë atij ti i ke dy cilësi të cilat i don Allahu. Dy cilësi të cilat i don Allahu. Ato janë butësia dhe mos ngutia. Al-thalitha min al-umur allati yuhassilaha al-'abd in tabaqa hadhihi al-wasiyya. An hadhihi ikhwani min alamat wa sifat أهل الجنة اللهم اجعلنا من أهل الجنة. من صفاتهم أنهم يتركون الغضب. قال الله جل وعلا: سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. من هم يا ربي؟ الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ، ليس لا يغضبون، لديهم الغضب ولكنهم يكظمونه يمنعونه. هؤلاء من صفات أهل الجنة.
والكاظمين الغيظ. أغضبه أمر صبر واحتمل وطبق وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم، طبق وصفا من أوصاف أهل الجنة. Dobija e tretë ati që mundohet që të përmban vetën e emrem, është se ai person ka fut në praktik një cilësi për cilësive banorëve gjenit. Një cilësi për cilësive banorëve gjenit. Allahu Azze wa Gjallë këtë Kur'an, o sabi kuj la mëkhëti mi robbi këm vë gjennetin, shpejtoni në falin Allah Azze wa Gjallë dhe gjennetin, i cili është imam sa qelë dhe toka, që është përgatitur për njës dhe dëvashë. Pas të shekë po thotë, po i thoj një zotit, si tja dhe njës dëvashë më zotë. Thotë, e ledhini ju në fiku në fisërraj, vë të rraj, vë kja dhimin e lëgaj, ata cilët japin në gjendje komoditeti kër i kam punë mirë edhe kër i kam punë lekshë, japin dhe ata cilët e përmbajnë vetën gjatë këdhërimit. Po thotë shekë, Allah nuk ka thonë dhe ata që nuk këdhërohen. Nuk ka thonë dhe ata që nuk këdhërohen, po ata që përmbajnë vetën gjatë këdhërimit. E këto e kanë arrit një cilësi për cilësive të banorëve gjenit. El amr al rabi, el an, el dhafar bil gjenna, wa kawna al abd min ahliha, adha ne'ma adhima. Yuzad lehu ajdan, هذا الذي أكرمه الله بالجنة يزاد له فضل. في الحديث عند الإمام أحمد رحمه الله في المسند قال صلى الله عليه وسلم: من كظم غيظا وهو قادر على أن ينفذه، كظم غيظا وهو قادر على أن ينفذه، خيره الله من الحور العين ما شاء. الزوجة أخطأت في أثناء غسل الملابس و التيشيرت تغير لونه، الرجل الزوج يستطيع ملامة زوجته على ما فعلت من الخطأ، فكظم غيظا وهو قادر على أن ينفذه، يستطيع أن يتكلم ويظهر خطأ. من كظم غيظا وهو قادر على أن ينفذه خيره الله من الحور ما شاء. Shek vot përveç gjennetit dobija e katërt ati që përmban vetën nga hidhërimi është se pejgamberi s.a.s. thotë në hadith që transmeton Imam Ahmedi në Musnedin e tij se ai cili e përmban vetën gjatë hidhërimit Allahu azza wa jall në xhennet do t'ia jep një shpërblim e që është të zgjat mes hyrjeve të xhennetit cilën të dojë ai. Dhe Shekhu po thotë mundohet që një gabim të vogël që e bën gruaja jote, e përmend një shembull, për shembull duke ti pastruar rrobat ose duke ti hekurosur, nëse ndodh diçka, një gabim në rrobën tënde dhe ti ke mujt me realizu hidhrimin tënd, po e ke lënë për hir të Allahut, e ke ndal vetëm për hir të Allahut, Allahu azza wa jalla në xhennet ta jep këtë shpërblim duke ta mundësuar që të zgjedhësh mes hyrjeve të xhennetit atë që do. Domthon hadithi e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam Muhammed është se kush e përmban vetën gjatë hidhrimit edhe pse mundet me realizu, edhe pse ka mundësi me realizu atë që e ka sjell hidhrimin, Allahu azza wa jalla ja ka këtë problem me xhennet. اللهم اشرح صدورنا واستر عيوبنا واغفر ذنوبنا واختم بالصالحات آجالنا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. جزاكم الله خيرا إخواني، وصل اللهم وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Shef dhe ato, lukim Allah, e lusim Allah në zëvëgjel që në hapë gjosa tonë, në pastroj zemra tona, shpirtin tonë dhe në mësoj që në dalin këtë botë duke qenë duke vepruar punë të mira. Po ashtu Allah në zëvëgjel e lusim që në jepë të mira në këtë botë dhe në jepë shpërblimin në botën tjetër. Allah ju shpërblim për dëgjimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammed. Thank you.